Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit, paqja lavdërimi i tij qoftë mbi vullën e pejgamberëve Muhammedin alayhis salam, familjen dhe shokët e tij dhe të gjithë ata që pasojnë atë deri në fundin e kësaj bote. Vazhdojmë me ciklin e emisioneve të ecësh me gjurmët profetike, me temën e 19 kur besimtarit i vjen nxitja apo cytja prej shejtanit me fjalën po Zotin kush e krijoi. Shpeshherë njerëz u vijnë frymëzime të tilla pasi meditojnë mbi krijimet e Zotit, qiejin, tokën, yjet, kështu me radhë, dhe ndoshta her mbas here u vijnë atyre nxitjeve deri tek përfundimi, derisa të thotë një besimtari po Zotin kush e krijoi. Megjithatë Allahu subhanahu wa taala nuk na ka lënë këto gjëra në dorën tonë, por na ka sqaruar në Kur'anin Kerim në hadithet e profetit alayhis salatu wasalam ku thotë Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Pra Allahu është krijuesi çdo gjë dhe ai çdo gjë e ka pra në dorën e tij, pra është i plot fuqishëm, është i gjithdijshëm, ai që mban pushtetin e qiejve dhe tokës. Pra Allahu khaliqu kulli shay, Zoti është krijuesi çdo gjëje. Në ajetin tjetër thotë huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Ai është i pari pa fillim. Pra ai është i dukshmi edhe i fundit pa mbarim. I dukshmi dhe i padukshmi, ai mbi çdo gjë është i gjithditur. Pra është i mirënjohur. Në hadithin e njohur të Abu Hurairës, an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira qoftë Zoti qoftë i kënaqur prej tij, thotë se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë yati ash-shaytanu ahadakum, shejtani do t'i vijë dikujt prej jush dhe do t'i thotë man khalaqa hadha, kush e krijoi këtë? Man khalaqa hadha, pra kush e krijoi këtë? Man khalaqa kadha, po këtë kush e krijoi? Hatta yaqul man khalaqa rabbak, po Zotin tënd kush e krijoi? Fa idha balaghahu falyasta'idh billahi wal yantahi, dhe nëse i vjen kjo gjë, atëherë ai duhet i kërkojë mbrojtje Allahut nga shejtani i mallkuar dhe ta braktisë më një herë këtë gjë. Transmeton Imam Buhariu. Në transmetimin tjetër të Imam Muslimi thotë la yazalu an-nasu yatasaaluna hatta yuqalu hadha khalaqa Allah al-khalq. Pra, do të vazhdojë njeriu dhe do të pyesi derisa do të thotë këtë e krijoi Zoti, po këtë e krijoi Zoti, faman wajada min dhalika shay'an, dhe kush gjen në veten e tij diçka të tillë, thotë, pra le të thotë falyakul amantu billah, i kam besuar Allahut, në transmetimin tjetër i kam besuar Allahut wa rasulihi dhe pejgamberit e tij alayhi salatu wasalam. Pra kjo pyetje quhet ad-dawran në gjuhën arabe, njerëzit pyesin po pse kjo, po këtë kush e krijoi, po këtë kush e krijoi, nuk është kjo zgjidhja. Nuk është kjo zgjidhja. Por se ne jemi urdhëruar të meditojmë mbi krijimin e Zotit subhanahu wa taala, mbi veprat e tyre, mbi krijesat e Zotit, mbi funksionet e tyre dhe marrim përgjigjen që ai që krijoi qiellin dhe tokën, krijesat dhe funksionet e tyre, dhe dobinë dhe nevojat që ne kemi në jetën tonë përditshme është Zoti subhanahu wa taala i gjithdijshmi, i plotfuqishëm, i cili është i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim, dhe ai i cili na ka dhënë mundësinë që të meditojmë mbi krijimet e Zotit dhe funksionin e tyre dhe neve të përfitojmë prej tyre. Prandaj e lutem Allahun azza wa jalla nga pyetjet pa dobishme që nuk ka mbas tyre asgjë dobishme, por më shumë e lodhin mendjen njerëzore. Na ruaj Zoti azza wa jalla nga çdo gjë që devijon zemrën dhe shpirtin nga devijimet. Selam aleikum wa rahmatullah.